Se ky është qëllimi i dënimit, riedukimi dhe rikthimi prangjirit të familjes. Zodi... Po ashtu pata një mundësi, dhe e shfrytëzova këtë mundësi, edhe të t'i qartësojmë fakt për ligjin amnistis, sepse shumë informacion për ligjin e kanë marrë nëpërmjet medjave, nga familjarët e tyre, por nga autoritetet e burgut, por është tjetër gjë pastaj kur bashkëbisedon me ta dhe merë sensibilitetet e tyre lidhur me këtë ligj të shumë pritur për të dënuarit në Republikën e Shqipërisë. Pikërisht, zoti Manja, me që jemi këtu, në bazë të projekt ligjit për amnistin, sa gra të vajzat të dënuara planifikohet apo parashikohet që të përfitojnë nga ligjit amnistis, gjithmonë kur të kaloj dhe të ketë një takurësi politike, sepse për ngërçin kemi diskutuar më parë? Nuk dua të bie në kurthin e shifrave, sepse shifrat ndryshojnë në varësi nga dita kur do votohet ligji në parlament, sepse efektet e amnistis fillojnë pas miratimit të ligjit në parlament. Një pjesë e grave përfitojnë plotësisht nga amnistia, dhe nuk dua të spekuloj me shifrën. E kam një shifrë, por nuk dua të spekuloj me shifrën, por ato që përfitojnë më shumë, përfitojnë nga ulja e dënimit. Dhe që në një progresion mujor, dej në fund të vitit, numri i grave që lirohen me vuetin e plot dënimit për shkak të uljes me një vit e gjysmë të dënimit është shumë më i madh se sa atyre që përfitojnë plotësisht nga amnistia. Zoti Ministri, kur thoni që ky institucion nuk i plotëson pushtet e duhura, ku e keni fjalën më konkretisht? Është rrethuar me pallate. E gjithë zona këtu është tashmë banë zonë rezidenciale. Dikush s'ka patur absolutisht, ka qenë një institucion i veçuar, nuk ka patur ndërtime, por për shkak të zhvillimeve demografike dhe ju e dini që Tirana është zgjeruar në të katër anët e saj, dhe tashmë ky institucion ofron standarde dhe kushte për trajtimin e grave, jo në parametrat që do duhet ishin, por sa i takon trajtimit posaçëm dhe privatësisë që do duhet ketë ky institucion, sigurisht ky vend tashmë do duhet të shohim mundësinë për të ata po ndodhin të për burgun e Pogradecit. Në Prenjë sa Pogradeci në Pogradec. Po. Çfarë po bëhet, kur mund të lëvizim gratë nga këtu? Pasi kushtet janë raportuar që janë të pabanueshme. Nuk janë kushtet pabanueshme, ju lutem. Është shumë të vështira? As shumë të vështira, sepse aty janë zonjat, se zonja meritojnë qenë sot, edhe pse janë të dënuara nga drejtësia. Aty janë dhe në ditët në vazhdim mund të vini dhe ty pyesni edhe vetë, nuk flitet se janë kushte të pabanueshme. Janë kushte optimale, por jo ato që do të duhet je. Dhe kur flas që ky institucion po e rishikoj mundësinë e lëvizës nga ky institucion, i referohem një standardi që ka të bëjë me privatësi. Kur mund të ndodhë kjo? Tani, është diskutuar zhvendosja në Pojs, në Pogradec. Ai institucion është drejt përfundimit mobilimit dhe ne e kemi marrë në dorëzim. Brenda marsit përfundon me çelësa ndorë e gjithë mobilimi i brendshëm me atë institucioni. Kemi marrë dhe një vlerësim të avokatës popullit lidhur me standardet e atij institucioni, që plotëson të gjitha standardet e trajtimit sipas ligjit të grave dhe vajzave të dënuara, dhe besoj shpejt do të kemi një vendimarrje për transferimin. Por e them, do të jetë pasi të bëhet amnistia. A do të jetë i vetmi institucion apo do funksionojnë të dyja bashkë me Tiranën? Këtë institucionin këtu pas transferimit të grave, sigurisht do të jetë institucioni joni. Ju e dini që ligji na kërkon të kemi edhe një burg të hapur. Ligji thotë, çdo i dënuar në Shqipëri që i kanë ngelur 6 muajt e fundit përpara se të bashkohet me familjen, do t'i krijohet mundësia të jetë në një burg të hapur.